Sindi dhe Elgit Doda ironizojnë keq Ana Lleshin për këngën që ajo sapo publikoi. Një pjesë e madhe e publikut ja ka vënë duke anës faktin që ajo nuk ka talent, duke I quajtur këngën një dështim. Komentet ishin nga më të ndryshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërsa thumbat në publik nuk I ka kursyer as konkurrentja Sindi, pasi Ana lançoi këngën e saj, Sindi e ironizoi Anën me këtë projekt në një status në Insta Story. Një minutë qetësi për të gjithë industrinë e muzikës, shkroi Sindi, duke lënë të kuptohet se I kishte drejt për drejt me Anën. Gjithashtu, producenti dhe këngëtari Elgit Doda ka ironizuar për herë të dytë këngëtarët e rinj të programit më të ndjekur të momentit. Ai ka treguar se vazhdon të mos jetë dakord me këto projekte, teksa shkruan Insta Story: "Është bërë muzika si zyrë pune. Kush ka mbetur pa punë, futet në këngë. Bjerë mbaro zot", shkruan ai me ironi në Insta Story.